Qeverisja e Edi Ramës ka hyrë në një fazë që nuk mund të shpjegohet më me ciklet normale të konsumimit politik, por me një rënim gradual të legitimitetit moral dhe funksional të pushtetit. Pas më shumë se një dekade në krye të ekzekutivit, Rama nuk shfaqet më si drejtuesi një projekti reformues, por si menaxheri një sistemi të mbërthyer nga kontradikta, i varur nga interesa të errta dhe i paaftë për të prodhuar besim publik. Pas një cikli të gjatë dominimi institucional dhe komunikativ, ajo që dikur u paraqit si projekt transformues është ndërruar në një strukturë vetëmbrojtëse, të mbyllur ndaj kritikës dhe të varur nga ekuilibra informal që mbajnë pushtetin në këmbë, por e boshatisin nga përmbajtja demokratike. Kjo fazë terminale nuk manifestohet përmes një kolapsi të menjëhershëm, por përmes lodhjes kronike, normalizimit të anomalive dhe një diskursi politik që flet gjithnjë më pak për politika publike dhe gjithnjë më shumë për armiq real apo imagjinar. Në qendër të këtij rënimi qëndron perceptimi i konsoliduar se korrupsioni nuk është më devijim, por metodë qeverisjeje. Vitet e gjata në pushtet kanë prodhuar një arkitekturë vendimarrjeje ku interesat private, koncesionet e dyshimta, partneritetet publike-private pa transparencë dhe politizimi ekstrem i administratës janë bërë pjesë e mekanizmit qeverisës. Mungesa e përgjegjësisë politike për skandale të përsëritura ka krijuar bindjen se pushteti nuk e korrigjon më veten, por e mbron status quo-n me çdo kusht. Kur korrupsioni perceptohet si i pashmangshëm dhe i pandëshkueshëm, qeverisja humb funksionin moral përpara se të humbasë shumicën numerike. Paralelisht, narrativa e kapjes së shtetit nga grupe kriminale dhe oligarkike ka kaluar nga akuzë opozitare në shqetësim shoqëror, kur krimi i organizuar përmendet rregullisht si faktor elektoral, ekonomik dhe territorial, dhe kur përgjigjja e qeverisë mbetet mohimi ose relativizimi, problemi nuk është më thjesht politik, por krizë besimi. Një pushtet që nuk arrin të bindë se është i pavarur nga këto struktura, në thelb ka humbur monopoli moral të qeverisjes, pavarësisht shumicave parlamentare që zotron. Edhe në planin ndërkombëtar, lodhja ndaj qeverisjes aktuale është e dukshme. Retorika pro-perëndimore dhe pozicionimi formal euroatlantik nuk mjaftojnë më për të mbuluar shqetësimet reale partnerëve strategjik mbi korrupsionin dhe funksionimin e shtetit ligjor. Sinjalet e ftojes politike, përdorimi i instrumenteve ndëshkuese ndaj individëve të lidhur me pushtetin dhe mungesa e entuziazmit të dikurshëm për modelin shqiptar kanë krijuar një lloj embargoje politike të pashpallur. Rama nuk trajtohet më si lider reformash, por si faktor stabiliteti i përkohshëm që duhet menaxhuar, jo promovuar. Nga ana psikopolitike, sjellja publike e kryeministrit reflekton shenja të qarta të një pushteti të lodhur. Retorika ironike dhe shpesh përçmuese ndaj kritikëve, personalizimi i çdo debati dhe tendenca për ta paraqitur kundërshtimin si komplot janë simptoma të një leadershipi që nuk synon më të bindë, por të kontrollojë. Kur komunikimi politik shndërrohet në mekanizëm mbrojtjeje, qeverisja humb aftësinë për të udhëhequr. Në këtë kontekst, tërheqja nuk do të ishte kapitullim personal, por domosdoshmëri politike. Një largim i kontrolluar do të përbënte akt përgjegjësie ndaj një shoqërie të polarizuar, institucioneve të konsumuara dhe një procesi integrimi europian që nuk mund të mbahet peng nga mbijetesa e një lideri. Vazhdimi i epokës Rama nuk e stabilizon vendin, e ngurcon krizën dhe e kthen normalitetin e kalbur në standard qeverisjeje.